Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjellë recetën e përgatitjes së një tave me qep dhe mish. Kjo është një ndër ato tavat që ju mund të shijoni shumë mirë duke e ngjyer me çapa buke. Kjo ka qenë dhe mënyra që ne kemi gatuar gjithmonë në familjen tonë dhe që të vegjël e kemi shijuar në këtë mënyrë. Është një tavë që përgatitet shumë thjesht, ju duhen pak përbërës, por që në fund shija del fantastike. Nuk e di nëse edhe në shtëpinë tuaj e gatuani këtë recetë, unë do t'ua sugjeroja që ta provoni edhe ju për familjen tuaj. Ne gjithmonë e kemi shijuar këtë tavë me çapa buke, e kemi shijuar duke e ngjyrë atë, dhe këtë herë vendosa që recetën ta sjell edhe për ju. Ndoshta edhe ju në familjen tuaj e përgatisni këtë recetë, ose ndoshta keni mënyra të tjera të përgatitjes. Le të nisim tani me përgatitjen e recetës. Si fillim do të përgatisim përbërësit që na duhen për këtë recetë, dhe në fillim do të pastrojmë qepët dhe 3 thelpinj hudhre. Për këtë recetë un kam përdorur 3 kokra qep, pasi tava që kam përgatitur nuk është shumë e madhe, megjithatë ju mund të përdorni qep në varësi të numrit të anëtarëve që keni në familjen tuaj dhe se sa të madhe keni tepsin ku do të përgatisni recetën. Gjithashtu mos harroni që për këtë recetë të përdorni edhe hudhra. Unë në këtë rast kam përdorur 3 thelpinj hudhre, ju mund të përdorni sipas dëshirës suaj. Pasi i qërojmë hudrat, i lëmë ato gati dhe tani do të fillojmë me pastrimin e qepëve, i qërojmë edhe qepët dhe më pas, qepët pasi i keni qëruar do t'i presim. Nëse keni një nga këto makinerit, ose si që quhet ndryshe edhe blender që përdoret në kuzhinë për coptimin e perimeve, sigurisht ju mund t'a përdorni për përgatitjen e kësaj recete, ose nëse nuk keni në shtëpi një të tillë, atëherë shumë mirë prerjen e qepëve mund ta bëni edhe me thikë. Mundohuni që qepët t'i prisni sa më imët që të keni mundësi, unë në këtë rast për ta bërë procesin më të thjeshtë, i kam coptuar qepët te kjo makineria, derisa qepët janë coptuar mirë. Dhe tani, kur edhe qepët i kemi bërë gati, kemi prerë edhe mishin në copa me madhësi mesatare, po të doni mund të përdorni mish me kock ose mish tul, si të keni dëshirë, mund të përdorni mish vici ose mish qengji, ose çfarëdo lloj mishi tjetër që keni dëshirë. Tani në një tigan do të skuqim një luk gjelle me gjalp. Dhe në momentin që gjalpi shkrin, do të shtojmë fillimisht në tenxhere mishin. Mishin do ta kaurdisim për disa minuta, derisa të shikoni që mishi do të ndryshojë ngjyrë dhe do të lëshoj edhe lëngun e vetë në tenxhere. Nëse e gatuani në zjarr mesatar, ju duhen diku te 2-3 minuta në mënyrë që mishi të marrë skuqen që duhet. Dhe në këtë pikë në tenxhere do të shtojmë edhe qepët dhe hudrat e prera imët. Dhe tani thjesht do të bëjmë trazimin e qepëve me mishin. Mos harroni që këtë recetë ta gatuani në zjarr mesatar, pra jo në zjarr shumë të lartë, në mënyrë që qepët mos na digjen, pasi në këtë rast na duhet vetëm që qepët të zbuten dhe të fillojnë të tretet nga pak. Nuk është qëllimi që qepa në këtë rast të tretet komplet, por që gjysmat e qepëve të treten dhe gjysma tjetër të ngelet në mënyrë të tillë që në fund fare dhe ta ngjyeni atë me çapa buke, ose nëse dëshironi mund ta hani dhe në formën e gjellës ose me pilaf, si të keni dëshirë, por unë po ju them versionin se si kemi shijuar gjithmonë këtë recetë në shtëpinë tonë. Ju vendosim qepëve edhe kapakun e tenxheres dhe do t'i lëmë në zjarr mesatar që të gatuhen ngadalë. Mos harroni që her pas here të bëjmë trazimin e qepëve në mënyrë që pjesa e poshtë me qepëve të mos na ngjitet në tenxhere. Dhe më pas e vendosim sërish kapakun dhe kështu vazhdojmë procesin derisa të fillojë edhe tretja e qepëve. Mos harroni që gjatë kësaj kohe në tenxhere të shtojmë edhe erëzat që do të përdorim për këtë recetë. Ju mund të përdorni erëzat që keni dëshirë. Unë kam përdorur pak piper të kuq, pak piper të zi, mos harroni të shtoni edhe kripë. Kam përdorur rigon, një luk çaj. Mund të përdorni edhe
pak më shumë nëse keni dëshirë. Gjithashtu kam përdorur edhe pak piper të kuq djegës, por kjo është në dëshirën tuaj. Dhe në fund fare i kam shtuar edhe 2 lugë gjelle me uthull. Për sasinë e uthullës mund të vendosni vetë. Më pas të gjithë përbërësit i trazoj mirë së bashku. Gjithashtu në tenxhere un kam shtuar edhe 1 lugë gjelle me salc speci ose mund të përdorni salc domate nëse keni dëshirë. I trazojmë të gjithë përbërësit së bashku. Gjatë kohës që qepët gatuhen, do të shikoni që qepët do të fillojnë që të treten pak nga pak. Gjithashtu, ato do të fillojnë të lëshojnë edhe lëngun e tyre në tenxhere, duke qenë se në këtë rast kemi edhe mishin. Dhe në këtë rast qepët do të gatuhen me lëngun që lëshojnë vetë. Megjithatë, për ta ndihmuar procesin e tretjes së qepëve, gjatë kohës që qepët i kemi duke i gatuar në zjarr, mund të shtoni her pas here nga pak ujë. Edhe pasi e shtoni ujin në tenxhere, mund t'i vendosim edhe kapakun tenxheres dhe më pas e lëm gjellën që të gatuhet nga dal. Në total, e gjithë koha që ju duhet për gatimin e qepës në këtë mënyrë, pra në zjarr mesatar, do t'ju duhen diku te 12 minuta. Dhe kur mendoni që qepët janë tretur aq sa duhet, dhe si pas mendimit tuaj nuk kam nevojë që qepët të treten, në tenxhere do të shtojmë edhe ujin përfundimtar, pra ujin që na duhet për përgatitjen e kësaj recete, duke mos harruar që këtë recetë do ta përfundojmë në furrë. Pasi keni shtuar ujin në tenxhere, gjithashtu do të shtojmë edhe 1 lugë gjelle me miell të tretur në një gotë me ujë. Tani do ta lëm thjesht gjellën që të marrë val. Dhe pasi gjella merr val, të gjithë masën që kemi në tenxhere do ta hedhim tek tava, ku do të përgatisim pjesën tjetër të recetës. Mos harroni të hapni furrën në 200 gradë Celsius dhe ta lini që të nxehet. Edhe tani tavën do e fusim në furrë që të piqet për të paktën 30 minuta. Kozgjatja se sa e lini tavën në furrë varet shumë nga furra që keni në shtëpi, por edhe nga trashësia që doni që kjo recetë të ketë në fund. Nëse e doni shumë të trashë nga kjo që kam përgatitur unë, mund ta lini edhe më tepër në furrë, por për mua kaq është mjaftueshëm. Edhe pas 30 minutash tavën e keni gati për ta hequr nga furra dhe për ta servirur për miq dhe familjarët tuaj. Është një ndër recetat tradicionale që ne e përgatisim shpesh në familjen tonë. E kemi një recetë të trashëguar nga gjyshet tona, të cilat, siç dihet, me pak gjëra gatuanin gjëra shumë të shijshme. Edhe në këtë rast ne përdorëm vetëm qep, hudhër dhe mish dhe në fund fare përgatitëm një tavë që të lëpini gishtat. Është një mënyrë shumë e mirë ta përgatisni për familjen tuaj ose edhe kur keni mysafir, pasi me të vërtetë kjo drek ju nderon. Unë shpresoj shumë që kjo recetë t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos hezitoni t'i jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miq dhe familjarët tuaj nëpër rrjetet sociale. Gjithashtu, mos nguroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilen e vogël anash kanalit, në mënyrë të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.